Administrata doganore sapo ka vënë në dispozicion të gjithë udhëtarëve shqiptar, të cilët hyjnë apo dalin nga territori i Shqipërisë, manualin doganor të pasagjerëve. Është një manual që ju vjen në ndihmë të gjithë qytetarëve shqiptar për të njohur të drejtat dhe detyrimet që ata kanë. Është manuali, mund të shkosh dhe pastaj për ato që ti interesohesh, supozojmë sa para mund të fuzësh në territorin shqiptar, klikon këtu dhe kështu është për të gjitha detyrimet që ju keni ose të drejtat nga ana tjetër që ju keni lidhje me mallrat që qarkullojnë. E gjitha shërben t'ju fasilitoj edhe të informoheni për legislacionin doganor shqiptar dhe jo vetëm. Ka dhe legislacione të tjera. Jam shumë e interesuar dhe po, falenderoj. Po. Qëllimi i këtij manuali është shumë i thjeshtë, informim dhe shpejtësi dhe shërbim ndaj qytetarit dhe çdo pasagjeri që zgjedh të vizitojë apo të shohë Republikën e Shqipërisë. Është një risi në administratën doganore, këtë është me kodin QR, çdo pasagjer që mbërrin në territorin doganor shqiptar mund ta skanojë dhe gjen jo vetëm legjislacionin doganor i cili lejon hyrjen e mallrave, produkteve në territorin doganor shqiptar, por edhe legjislacionet të fushave të tjera, që nga veterinaria, që nga shoqërimi i kafshëve, kufiri i deklarimit, gjithashtu për medikamentet, por edhe për veprat e artit të cilën hyjnë, eksportohen apo importohen në territorin doganor shqiptar. Dhe ky manual është në vazhdën e angazhimit të administratës doganore për të përmirësuar shërbimet e saj. Gjej rastin t'i bëj thirrje gjithë qytetarëve shqiptar që përpara udhëtimit të tyre ose përpara se sa të kalojnë një pikë kufitare, të njihen nëpërmjet këtij manuali me të gjitha të drejtat dhe detyrimet që ata kanë në mënyrë që të evitojnë vonesat apo penalitete të mundshme gjatë kalimit të kufirit.